Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Allahun e falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja dhe mëshira, selamet dhe salavat e qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi shokët e ti dhe mbi ata të cilët e ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri ditën e gjykimit. Si del shpirti pa besimtarit? Edhe kjo pyetje ta rrumbullaksem me dy tre fjali nuk do të jetë mjaft. Edhe pse përgjigja është shpirti pa besimtarit i del me vështirësi, shpirti pa besimtarit i del me gazep, shpirti i pa besimtarit i del me siklet, kështu që është përshkru në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si i del shpirti pa besimtarit. Duke pasën parasysh se hadithet janë të shupta, këtu do të përkujtojmë hadithin e Bera ibn Azib, ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam neve na sqaron dhe na tregon se si i del shpirti pa besimtarit. Në këtë rast, pasi që zbresin me laqet nga qielli, e këto me laqet të cilët kanë me zbrit nga qielli do të jenë me fytyra të zeza dhe me veti kanë me pasën rroba. Kanë me pasën rroba, por rroba do të jenë të leshta. Këto rroba të leshta të cilët do të vinë me laqet nga qielli me fytyra të zeza i kanë përgatit për këtë pabesimtar. Edhe në këtë rast, meleku i vdekjes, meleku i moti, i vjen te koka pabesimtarit dhe i thot, o shpirti keq, dil nga zemrimi i Allahu Dhul Gjelal. Dil në zemrimin për Allahu Dhul Gjelal dhe hidhrimin e tina dhe janë gjerin shpirtin, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kurse del thera prej leshit të lagur. Imagino thera kur del prej leshit të lagur. Nuk ka mundësi me dalën, sa është shumë vështirë edhe nuk ka mundësi të del ashtu siç duhet. E kështu e ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa besimtarin ku Allahu Dhul Gjelal do t'ja merë shpirtin. E marrin pastaj ke shpirt edhe vazhdojnë ta qenë lartë në qiellin e dunjas. Pasi që e marrin ke shpirt pa besimtarit, ke shpirt të keq, edhe nisen për ka qieli i dunjas edhe e pjesin me laqet, kush është ki shpirt i keq, kush është ki shpirt që i vika kaq era keqe, kush është, atëre përgjigja do tjetë, është filoni, i biri i filonit, edhe do tja përkujtojnë emrat më të këqia, edhe ato lagapet më të këqia të cilët i ka pasur personi në dunjo. Pasi që vjen në qilin e dunjas, me laqet nuk do t'ja hapin derën personit në fjalë, nuk do t'ja hapin derën edhe ai do të kthehet dhe do të përplaset poshtë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në tokë, do të përplaset aq keq sepse ka qenën pabesimtar edhe faktikisht erën do t'a ketë si kur erë coftina. Me fjalë të tjera, pasi që ai kthehet në tokë, sepse prej tokë është kriju edhe nga toka do t'del, atëre personit në fjalë do t'i vinë me laqet, do t'i vinë munkeri dhe nekiri. Pasi do t'vere munkeri dhe nekiri, do t'ja parashrin pyetjet të cilët zdo birit të ademit do t'i parashrohet. Kush është zotë jatë? Kush është feja jyte? Dhe kush është pengamber jatë? Normal se besimtari këtu përgjigjet, por pa besimtari përgjigjen do t'a ketë la edri, i miri onë nuk e di. Kush është feja jyte, do të përgjigjet me përgjigjen nuk e di. Dhe do të parashrohet pyetja, kush është ai njeri i cili ka ardhur tek ju, ka për qëllim, cili pejgamber për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pa besimtari përgjigjen do ta ketë nuk e di. Pasi që kështu e ka hallin pa besimtari nga nata e parë në varr, edhe nga dalja e shpirtit me siklet, sikur se ajo thera e cila del prej leshit të lagur, atëre i pregaditet ati gjehenimi dhe i pregaditet një dritare që aj ta shef gjehenimin me sytë e vetë. Kur e shef gjehenimin me sytë e vetë pa besimtari, a Muhamedi a.s. në këtë hadith në sharon se vori i pa besimtarit do tjetë aqingusht sa që brint njëna me qetërën do t'hinë kështu. Njëna me qetërën do të përputhën, i ka marrë gishtat dhe ka thonën brinjët e njëni qetërit kanë me i kështo edhe do t'i ngushtohet vari. Pasi që t'i ngushtohet vari,
dhe pasi që e shef vendin në xhehenem pa besimtari, edhe ki do të thot, ja Rabbi, ja Rabbi, la tukimu sa'a, o Zoti jem, o Zoti jem, mos e ban kiametin, sepse ku jam këtu, jam mirë, sepse çka e pret, keqe ma keq. Duke pasën parasysh se e pret keqe ma keq, natën e vorit edhe natën e sualit, i vjen një melek, i vjen një shëqërus, me një ftyrë shumë të shumë tushme, i vjen një ftyrë shumë e zezë dhe shumë e keqe, por edhe me një aromë dhe me një erë shumë të keqe, ki është mjaft në sikletë, se gori i është ngushtu, vendin gjenë e mos duke po keqe ma keqë, edhe ki qili del për para është i trishtushëm dhe i keqë dhe me një erë shumë të keqë, atërë dhe ku shetë ti me këtë ftyrë të shëmtuar, ku shetë ti me këtë ftyrë të zesë, ku shetë ti me këtë erë shumë të keqë, për gjithë do tjetë, unë jam puna jote, unë jam vepra jote, edhe unë me ti do tjemë deri sa do të dalesh para Allah subhanahu wa taala në ditën e gjikimit. Kështu që na lusim Allahun dhul xhelal që Allahu të na urun besimin ton, të jemi besimtar deri momentet e fundit, edhe të na urun nga pabesimi, të na urun nga kufri, të na urun nga shirku, që na të takojmë Allahun dhul xhelal me iman, të takojmë Allahun dhul xhelal me islam, të takojmë Allahun dhul xhelal me këtë Kur'an, që inshallah me dritën e imanit, me dritën e Kur'anit, Allahun dhul xhelal neve të na ban vorin dritë, por edhe të mundohemi që me këto veprat e tona të mira si besimtar, inshallah ta kalojmë edhe urën e siratit edhe ta fitojmë kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. Na lutim Allahun dhul xhelal edhe një herë që gjitha lutjet tona, gjitha ibadetet tona në këtë muaj të madh të Ramazanit, Allahun dhul xhelal të na i pranon dhe kabull të na i ban, wallahu taala alam. Këtë që ka thënë deri më tani për dorën e shpirtit, ateisti apo këto që nuk besojnë këto gjëra, i duket si fyrë në vizet i mund. Bile dhe qeshen, bile dhe nuk besojnë në këtë që ka të thogja, qëpar përgjigje ju këshedon të vëdhe? Në fakt ti nuk e thova atë vetë, por si pas hadithit, te e ka thonë për nga mejë. Pune atyre të cilët nuk besojnë, se edhe ateismi është një farë besimi të ata, por është besimi kotë. Shumë vështirë e ka pavesimtari, shumë vështirë e ka ateisti, shumë vështirë e ka ai cili nuk e beson Zotin, sepse ato parimisht e kanë logjikën për para dhe besojnë vetëm në atë që shofin, kurse besimtari i vërtet beson në atë që shef dhe në atë që nuk sheh. Na kemi besu 6 tyllat e imanit, 6 tyllat e besimit. Të gjitha këto 6 tylla jenë të padukshme për neve. Të gjitha këto 6 tylla ne i besojmë edhe pse na nuk i kemi pa me sytë tonë, por do të vjere koha do t'i shohim. Sikur se na nuk e kemi pa Allahun dhul xhelal, por na e besojmë bindshëm dhe jemi të bindur se ai ekziston, edhe besimtari vepron sipas urnave të tina. Pastaj na nuk i kemi pa me laçet, por ato ekzistojnë. Edhe ato vazhdimisht janë me robin dhe me birën Ademit. Edhe ato janë krijesa të cilët i ka kriju Allahu dhul xhelal. Na vazhdimisht përkujtojmë pejgamberët, por na nuk i kemi pa. Nga Ademi alayhis salam e deri te fundit Muhammed alayhis salam nuk i kemi pa. Po ashtu, besojmë edhe në librat, besojmë edhe në caktimin e Zotit, besojmë edhe në të mirën edhe në të keqen. Pra, gjitha këto 6 kushtet e imanit janë për besimtarin të padukshme, edhe ato nuk dukon, për besimtari i beson. Këtë rast, në ju themi atyre të cilët nuk besojnë. Ka gjëra të cilët nuk dukon në këtë dunjo, për ato i besojnë. Në asë njëre nuk e kemi pa mërzin, për mërzia ekziston. Në asë njëre nuk e kemi pa dhimtën, për dhimtën në trupin ton ekziston. Imagino, kur dikush vret kambën ose vret dorën, ka dhimbjet madhe, ose vret kokën. Edhe ajo dhim ekziston, sepse po mos ekziston dhimta, nuk do të përjeton të në trupin e ti njeriu. Këtë rast, ateisti e beston se ka dhimta në trup. Ateisti e beston se ka mërzi në trup. Ateisti beson se ka siklete dhe ka gjëra të cilet nuk e bajnë rahat. Por ato, edhe pse ekziston, ajo asnjëherë nuk e ka pa sikletin, asnjëherë nuk e ka pa mërzin, asnjëherë nuk e ka pa dhimtën, edhe pse këto ekzistojnë, edhe ato i besojnë. Kështu na i themi edhe këtyre të cilët nuk e besojnë Allahun, nuk i besojnë me laçet,
nuk e besojnë ditën e kiametit, nuk e besojnë dënimin e varrit, nuk i besojnë melaçet, nuk e besojnë se shpirti do të del me kënaqësi për besimtarin dhe do të jetë i lumtur dhe me rahati, dhe nuk e besojnë se shpirti pa besimtarit do të del me vështirësi dhe do të del me gazep dhe me siklet, edhe do të del, sikur se thamë, sikur e thera që i del prej leshit të lagu. Pra, kretë këto, për në e kanë mundon me qenë fantazma, mundon me qenë filozofi, mundon me qenë punë të cilët, vetëm se i folë dikush me andra, por këto nuk janë andra, këto janë realitet, sepse libri Allahu ndër gjallan neve kështu në mëson, por edhe libra të qertë të cilët kanë zbritur të Musau, të Isa a.s., të Davud a.s., edhe të gjitha pejgamberët, Allahu ndër gjallan ka pru shenja dhe ka dhonë isharet se ai ekziston, dita e kiametit ekziston, e mira ekziston, e keqe ekziston. Pra, të gjitha këto kanë qenë të shënuara në librat e mahershme, edhe kretë këto janë të rëmbullaksuara në librin e fundit që i ka ardhën Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, pra në Kurani Kerim. Pra, edhe një herë, na lusim Allahu ndër gjelal, që Allahu ata t'i udhëzon, dhe t'ja u tregon të vërtetën të vërtet, edhe t'i largon nga rruga e pabesimit, t'i largon nga rruga e ateizmit, edhe t'i udhëzon në rrugën e vërtet, në rrugën e besimit, në rrugën e shpëtimit, në rrugën e lumturisë. Wallahu ta'ala ala.